Ndonë se puna në unazën e re është pezulluar, Arëshën njofton se ka përfunduar vlerësimi total i objekteve që preken nga projekti unazës së madhe. Në njoftimin fillestar, është bërë ditur se 240 objekte do të shembeshin, por pas verifikimeve, numri është ulur në 195 objekte që do të preken nga ndërtimi i tre loteve. Prej tyre, 71 rezultojnë të jenë të pajisura me dokument pronësie, të cilët do të marrin shpërblim sipas ligjit, ndërsa 124 objekte janë pa dokumente pronësie. Në deklaratën për mediat bëhet e ditur se ka edhe qytetar, objektet atë cilve preken pjesërisht nga projekti. Në 72 raste, ARSH ka kryer piketimet në teren dhe për këto objekte është gjetur dakordësia me pronarët, ndërsa pjesa tjetër do të vazhdojë të qëndrojë me kusht që të garantohet konfirmimi nga inxhinierët konstruktor që konfirmojnë qëndrueshmërinë konstruktive të objektit. ARSH njofton se ka autorizuar vetëm pezullimin e aktivitetit ndërtimor nga kompanitë për lotin numër 1, ndërsa institucionet shtetërore do të vazhdojnë normalisht aktivitetin edhe në këtë segment për hapjen e hapësirës për zbatimin e projektit.